La zine și vreau o pisloicet și pisloicet să povien spacu, moi. O, bă, bă, flicem. O, bă, bă. Po ç'a bën moj e trash? Po do thash po fshi moj se ka vaj dy gjysht pluri, do na dali nami për fis zhuleqërisht. Moj e trash moj, po fshi ato pislloqet, ato mashtrime që kemi bër nga folderi në kompjuter moj se erdhi spaku moj drejt. U moj. Mirdita vajza, a mund ta kem pak vëmendjen tuaj, ju lutem? Ja, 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 një sekondë sa të fshin çik këto mashtrimet. Ku ish, moj, se s'po e gjenj? Qa bën, moj, e trash, moj? Qa bën, moj, ky është Spaku, moj, dreq? Që isha i Spartaku, moj? Po të Spartak, moj, ky është Spaku, moj, nga ata hetusi që kapin pesh të më dhenj. Pra, Spartaku ish peshkatar? Moj, më falë ti vajzë të lutem, unë nuk jam Spartaku, unë jam prokurori. Ç'kemi, e paska emri prokuror, moj. Ç'kemi, proku? Unë jam Vllazina. Si mund t'ju ndihmojmë? Kam një mandat për të hetuar këtu tek ju. Mbi ju dhe punën tuaj. Që nga vini juve? Neve vim nga prokuroria e posaçme krimit kundër korrupsionit edhe krimit organizuar. Unë vi nga Lushnja. Ajde, moj, dreq, moj. Po e paska qytetit gjatë, moj. O, dreq, moj. Ky është nga ata që hetojnë, moj, nga ata që të fusin brënda. Zotri, se kam dhe unë për të bërë një qazim penal. Për kë e keni? Për një person që i ka vjedhur mami tim kockën me gjithë zogj. Ju lutem të bëhemi pak serioze. Duhet kuptoni që neve hetojmë vetëm personalitete. Për personalitete e kam dhe unë lafin. Dyshojmë për krye plakun. Ojtë mu i drejq, hajtë. Zotrise, nuk ka kohë të dëgjoj banalitetet e tua, prokurori. Me qëfar mund t'ju ndihmoj? Kam një mandat për të hetuar këtu tek ju mbi ju dhe punën tuaj. Urdroni, urdroni. Ullur. Në gjëti belaja, moj dreq, mu tani që të bëj, moj, që të bëj, moj, që të bëj, moj, që të bëj, moj, që të bëj. O, Gjagji, Gjagji, na 100.000 lek tu edhe ik. Urdhro? Dashka 150 në duket, moj. O, që shumë? Në falni se nuk ndodhin kur këto gjëra në zyrën tonë, e nuk funksionojmë kështu këtu. Moj, po kur e erdi kontroli që kërkoj lek, funksionoj. Cili kontrol, moj? Kontroli insekteve se unë jam alergjike ndaj parazitëve. Jo, më jo, e kam lafin për kontrolin që në gjeti mua pasigurime. Kur erdi kë kontrol, moj, të futëshan dhejtë, kur erdi? E, moj, atë ditë që ti këtheve klientve tanë lek falso si kusur. Qa ke, moj, qa ke? E mba në menda për ka i këtruri. Zotri, Ju betohem për kokë të vlajt, zotri, që unë nuk kam këthyre lek falco ndo njerë. O, bo, bo, i paska i këtruri me fërtese që s'ka vla fare. Mbyle, mbyle, moj dreq, mbyle. Jo, jo, zotri, jo, jo, ja fut kotë fare. Qatri që kem, mol, tani, mos të tensionok shumë. E, vajza, vajza, ju lutem, ka mundësi të pushoni pak? Po. Sepse që ta dini, unë nuk kam ardhur këtu për ju. Vërtet? Vërtet? Po, ne jemi shumë pastra, sigurisht. Gjithë gjemine, dhe që pluri që shef aty nuk isha shumë si zhduket. Po. Tani, unë duhet të di nga ju, a dini gjë për këtë person? Desha të them, kur ka udhëtuar këtë person këtu nga ju? Që është aji, moj, aji që vjen për të biljeta këtu të nena e bakshish? Aji që i kënë jashtë shpesh, po mos e ka gjë banjo një ashtetit që dela i shpesh jashtë? Moj, na i bakshish që sës do të marri vesh me kë Nuk e njojmë. Jo, nuk e njojmë. Jeni të sigurta? Për kokë të vlajtë kësaj që po. Po, si shpjegohet që i njërë tjitë person për cilin po flasim, ka dalë këtu në këtë fotografisë bashku me ju. Shiko se, mund të këtë... Fotoja ish montaj. Ish një sulm i ullët politik kundra personit tim që synon për baltje në figurës. I mësove gjitha këto ti muj. Jamë nga që ministri kur foli njërë në telefont me një gazetare. Zotri, mund të këtë ardhur vetëm një herë, këtu. A, vetëm një herë? Po, se vinte një biznesmen që a blinte biljetat këti për tiku në Dubaj. Që një biznesmen, moj, drejt, që pëthua, moj, ignorantë? E, moj, a i mulli gjiu, moj, që harroj një arktuat e pakon me mjell. Mjell?
Po, ajo një pak o kaq ishte. Ai erdhi me 3 veta për ta ngritur sikur ishte thjes. Me 3 veta? Po, mirate, po ishin edhe të armatosur. S'kan faj, s'kan faj se doruanin miellin se ish rrit çmimi. Shiko zotrise, tani mu kujtuan të gjitha herët që ky ministri ka udhëtuar jashtë shtetit. Urdhroni, urdhroni. Po, faleminderit, ju lutem. Urdhroni, urdhroni. Po, unë ç't bëj tash? Ti futesh në vet, inshallah, po. Futu në TikTok aty se këtu e ndri. Të lutem, sa është pasuordi? Lonilda 123. Vazhdoni se unë po hynë TikTok. Ja. Lajmi më i shpejt në celularin tënë.